Vitet e fundit janë identifikuar njësër nevojash dhe mangësish lidhur me aktivizimin dhe informimin e qytetarve nga mediat në Shqipëri. Nisur nga kjo, Shoqata Gruajt e Gruaj në Shkodër në bashkëpunim me Fondacionin Qendra Europiane dhe Këshillin e Medias nisën zbatimin e projektit Media Pavarur për një qeverisë demokratike. Për mua është e rëndësishme me diskutu me ju problematikat të cilat evidentohen vazhdimisht në mjedisin e medias. Rezultat që me gjithë ndërhyrjet që bëhen në vite për fuqizimin dhe pavarësimin e medias, fatkeqësisht, shpesh më njanohet media vendore, pavarësisht se ne gjithë jemi nërgjeqëm për rëndësinë që ka media vendore për komunitetin lokale, për qytetin të qarkën. Me gjithate, jo rol herë, rezulton që mediat vendore janë shërbim të interesave politike dhe ekonomike. Dhe këtë nuk e thot Kristi, por e thot Birni, i cili konkludon me faktin që në media, fatkeqësisht, ka korrupsion. Qëllimi i këtij projekti është përfshirja e aktivistëve vendor për të forcuar median e pavarur dhe demokratike në mënyrë që raportimi të jetë sa më profesional dhe i paanshëm. Ky projekt synon me kriju një rrjetizim aktivistash vendor, të cilët do të jenë aftë për të advokuar për sa i takon profesionalizmit dhe pavarësimit të medias si një parakusht për raportim profesional dhe forcimin e demokracisë në vazhdimësi, duke pas parasysh rolin e fuqishëm që ka media në fuqizimin e demokracisë dhe demokratizimin e mateshëm të vendit. Me kriju një koalicion i cili nuk do të ekzistojnë vetëm dhe informal, por do të formalizohet dhe do të regjistrohet në gjykatë ku do të fitojnë personalitetin juridik si një organizatë shoqërie civile me mbështetjen e Qendrës Europiane dhe të Gruajt e Gruaja, do të hallet në qarkullin civil me shpresën për me përdit support ekonomik në varësi të ideve që do të gjenerojnë vetë. Do të jetë një gjohë shumë e mirë që unë mendoj të t'i levërtisin kujdo që e ka me pasion edhe ka dëshirë për me kontribu në këtë fushë. Projektet të tilla janë të rëndësishme pasi synojnë të rrisin besimin e qytetarëve tek mediat lokale, por dhe fuqizimin e saj për një raportim profesional.